Ne kemi ato tryezat tona familjare, për shembull, sot është festë, po ne festojmë të gjithë, e kemi pushim të gjithë, është një ditë për të mbledhur bashkë me familjen, çrëndsika. Natyrisht, besimtarët muslimanë kanë festën e tyre shumë të shenjtë, por që edhe për ne, që ndoshta nuk kemi të kësaj fe apo jo atë Gregor, është gjithsesi një mënyrë e mirë për të qenë bashkë. Dhe kjo ne e shpërdorim ne shqiptarët gjithmonë këtë mundësi, edhe për të bërë bashkë, pa dashur të dimë është festa e muslimanëve apo është krishterëve. Jo, ne i dim se kujt është festa dhe çfarë është festa, prish së vërtetës, edhe në mëngjes tani, teksa shkova pak në katedrale, roja që kujdeset aty, është i besimit musliman, pasi Europa u përqafua me njëri tjetër. Edhe më tregoj që shikova Gregor kur ishim fëmi, kishim komshi gjiton, kishim familjen e Panajot Panos, edhe nëna e vetë, më thoshte që na mbritë sa herë që ishte Bajrami, dhe në që rastet e shtëpia e saj. Por sa është një krishterë ortodokse. Pra unë mendoj se kjo është diçka më thellë se sa thjesht edhe të kalojmë për të respektin që përmendëm me imam. Pra kjo është një vlerë, po themi, ndoshta edhe e ruajtur dhe e mbartur me shumë, apo e arritur me shumë sakrifica për së vërtetës. Por që pa dyshim që për ne është një bekim i madh që e kemi sot atë dhe një përgjegjësi e madhe gjithashtu për ta ruajtur atë dhe për ta përçuar te brezat. Pra siç na tregojnë këto historitë e bukura. Ja unë të them një rast, ta bëjmë pak edhe më të prekshëm bisedën. Në lagjen ku unë jetoj, shumica qytetarëve aty janë jo të besimit ortodoks, unë shumë pak kam, 2-3 familje janë që janë ortodoks aty. Shumica janë patjetër janë të besimit musliman. Por që fëmijët tan lozin bashk, fëmijët tan shkojnë bashkë në shkollë, fëmijët tan dalin së bashku, konsumojnë kohë, pra kjo është një realitet që nuk e gjen për ishte. Ne jemi martuar, kemi familje që janë.